Zoan. Faleminderit. Faleminderit për vizitën. Si jemi shëndet? Mirë, shumë mirë, frenë. Sa kohë ke këtë kompaninë? Kjo ka 2 vjet që është ndërtuar si kompani. Po. Si fillim nisëm mirë me prodhimin me Italinë. Pastaj filluan problematikat e Covidit, gjithashtu ca politika të paqarta në Itali dhe kemi mbetur. Kemi krijuar shumë stok. Edhe fondet personale, na thanë stop, domethënë. Teknologjinë nga e ke marrë? Teknologjinë kemi marrë nga Kina. Po. Kemi lidhje. Faktë shumica e teknologjisë për të celulat vetëm Kinë prodhohen. Vetëm atë prodhohen. Po. Pavarësisht çfarë thotë tjetër. Mirë uje. Mirë se jë. Mirë. Si je? Mirë. Mirë. Si ke familje? Hajt më mirë. Mirë të themi se nuk kemi. Do bëhet mirë. Inshallah do Zoti. Inshallah do Zoti. Me ty në krye edhe më të bëhet. Patjetër gjithmonë. Gjithashtu. Ja, normale. Kjo është kapanoni, kryesor i punës? Jo, janë 3 kapanoni, po këto përdojnë baraban për... Baraban? Për fiber optike. Pa tjetë dhe që pot, bashkarisht. Bashkë dhe të shemë. Tu, tu është shyre laboratorit? Po, pas të e. Ky është laboratori vetëm Shqipëri, është i vogël në pamje të parë, po prodhimtaria është shumë e lartë. Shumë, kjo makineria që automatizon, po thuese, gjysmën e proceseve, bën 1400 sop në orë, në fakt. Procesi fundit, që është më rëndësishme temi, është testi final. Ky është simulatori i diellit. Qartë. Para se të vihet stampa, verifikohet këtu rendimenti i panelit, po, që gjithçka ka shkuar. Simulimi diellor. Po. Edhe si funksionon. Po. Edhe tregon sa prodhon ai panel, dhe në këtë mënyrë ti ke garancinë që është panel i ri. E rendimenti është optimal. Sa kohë merr që nga dalja nga prodhimi deri tek kontrolli përfundimtar që bëhet? Mesatarisht 12 minuta. 12 minuta? Po. I gjithë këtë cikël? Po. Përfshirë dhe montimin e... Gjithë shka. Ashtu, e? Po. Me sa punojës? Me 8 punojës. Me 8 punojës? Po. Do me të që kapaciteti maksimal prodhimi keni unë ditë? Ne varet nga loj, nga loj celulës, po. Po. Mesatarisht temi prodhim vjetor, se varet po, nga porosia, po, vjetor, po. Është 15 mega për turnë. 15 mega? Po. Sa një hëndës? Jo sa një hecë, sa 5 hecë të vogla, apo sa 3 hecë mesatare. Po. Tashi... Investimi kur është bërë? Investimi është bërë para 2 vitesh, në 2018. Mm-hmm. Nisë mirë, bëm certifikimet për të shitur në BE, sepse tregu jonë ishte BE-ja. Po. Edhe kriteri kryesor atje ishte certifikimi A2 kundër zjarit. Po. Në thënë klasa 2-të. Po. Panelit tonë në klasifikohen klasi parë. Po. Kjo që mund të instalohen ku do dhe në ambiente të rrezikshme si shkolla, kopshat, kundra zjarit, po, maksimali. Po. Po. Mund të instalohet në shkolla, kopshte, po, kinema, e që do dhe ambientit që mund të jetë rrezikshme. Ambiente publike, ambiente me fëmi, gjithçka. Po për eksport? Për eksport, tregjet kryesore i kemi Italinë dhe Pakistanit. Aha. Për momentin jemi shumë gadal. Stoku është shumë i madh, kështu që ku e mbani stokun? Kemi magazinat mbrapa. Mund si ta shoh? Sigurisht. Trajnimi punojësve vetë keni bërë? Po, kemi sjellur inxhinierat që po, kanë kolladu makinerit. Po i keni paguar vetë kanë fjalën? Sigurisht. Çdo gjë keni paguar vetë. Gjithçka nga xhepi. Kemi marr 2 inxhiniera që krahas kolladimit të makinerive kanë trajnuar edhe personelin. Po. Këto janë barabanët, ndajnë për gjysë, për arsye transporti, sepse shkojnë përgjithsisht në Itali, në Spanjë. Interesi është shumë i madhë, kërkesa gjithashtu është shumë i madhe, po tregu është i paqartë. Së është i paqartë? Lidhja e kontratave është të zgjatur. Me kë? Me OSHE-n, mund të bësh vetëm në një pikë OSHE-n Tiranë. Gjithçka është në centralizume. Taksimi është i çuditshëm. Për faktin që penalizon prodhuesit, në kuptimin, unë mallin që importoj, po, duhet ta zdoganoj. Do të thotë do paguaj taksë doganore. Po. Ndërkohë që lëndën e parë, po, përveç celulës, gjithë lëndët e tjera kanë taksë doganore. Ndërkohë që po ta marr panelin e gatshëm, nuk paguaj taksë doganore. Është paradoks, unë po atë panel të. Si ta marr gatshëm, si ta bëj vetë. Më shumë se paradoks. Kjo është vrasëtare për ekonominë. Por sidomos një masë të tillë favorizon importin dhe ndëshkon eksportin shqiptar. Po, absolutisht. Ne ta themi me dy fjalë, favorizon që punonjësit të jenë në Kinë apo ku e diun ku do tjetër. Shumë saktë. Dhe ndëshkon punonjësit shqiptar. Po. Gjë e parë që do bëhet është kjo, jo vetëm do të ndalë, po do bëhet revers. Ne tarifën do ja vëmë atij që është i gatshëm dhe do të heqim çdo taks për lëndën e parë
Jo vetëm për panelet diellore, po për gjithçka që prodhohet në Shqipëri. Është energji rinovabile. Çfarë prodhohet në Shqipëri? Do të ketë taks zero lënda parë që hyn brenda. Interesi jon është ja ti mos ta kesh në kyç atë magazin, po ta kesh të mbushur deri në tavan dhe mos pushojnë kamionet duke ardhur duke marrë dhe duke çuar qoftë për instalime në Shqipëri, qoftë për eksport. Për eksport do keni mbështetje. Për instalime do keni subvencione. Ne kemi një fat shumë madh. Dhe 99% të energjisë e prodhëm nga ujë. Kemi një fat të dytë madh që jemi në zemër të Mesdheut me klimë, që shiko, edhe me edhe në Kanzili. Dielli shndrit. Po. Dhe ka vende ku edhe me diellin pas rreve ata arrin të përfitojnë nga energjia diellore për të prodhuar energji elektrike. Që kjo është prioritet absolut i planit tonë për energjinë që ne kemi shpalosur para disa ditësh. Çfarë do të thotë prioritet absolut? Nuk është slogan. Do të thotë lehtësira fiskale dhe subvencionim. Lehtësira fiskale subvencionim për industrin dhe për privatin dhe për familjet shqiptare. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe lehtësirat administrative, që ti të shkosh, paska vetëm një pikë në Shqipëri, ku do të shkosh të falesh ti, për të bërë diçka ku në fakt duhet të të lutet shteti ty, që të cilësh dhe energjinë rinovueshme, diellore, ta bësh pjesë të sistemit, të korpusit, të sistemit energjetik shqiptar, kjo është paradoks i jashtëzakonshëm. Dhe unë të garantoj që kjo do të marrë fund. Për ty, edhe për këdo tjetër që do t'i futet kësaj pune, apo që është kësaj pune, ju nuk do t'ke nevojt të shkoni, por do t'ju vinë këtu, ma di asë nuk ka nevojt të vinë dhe da bëjnë në mënyrë automatike, që ju t'jeni në gjendje, energjinë e prodhuar ta shisni më një herë. Domthonë energjinë e prodhuar nga panelet diellore, panelet diellore instalimin e tyre ta bëni më një herë. Eliminojmë në planin tonë të tjerë dhe licencat. Pa diskutim. 1000 zyrtar të shtetit që rrin me vula në xhep. Turp i Zotit. As në kohët e Tanzimatit s'ka qenë kështu. As kohët e çtemo, as mesjet nuk ka qenë që 1000 zyrtar të shtetit, funksionarë të shtetit mbajnë vula në xhep që me çdo hap që hedh, me çdo frym që merr, me çdo lug që fut në gojë, thotë shteti prit. Prit këtu, prit aty, leje këtu autorizim aty. Gjëja e parë që do bëjmë është thjeshtimi kësaj. E dyta, energjia është prioritet. Energjia ka qenë prioritet prej dekadash për çdo ekonomi që ka bërë përpara dhe çdo ekonomi që duhet bëj përpara, energjinë duhet ta ketë ABC. Duhet ta ketë bazament. Nëse ti energjinë e ken kolaps, siç e kemi sot ne, harroj që mund të ecim përpara. Dhe ne kemi kolaps pikrisht për shkak të mentaliteti dhe korrupsionit që dikton këtë mentalitet. Se që thon hajde gjithë falu aty, nuk thon kot. Ne e dim fare mirë. Pra eliminimi i këtyre lejeve, i këtyre autorizimeve, i këtyre zyrtarëve anonim që vinë vërdall dhe ju pengojnë punën tuaj, do jetë hapi joni pa kuptimin e reformës shtetërore administrative. Hapi dytë është që ne do të subvencionojmë, qoftë përmes lehtësira fiskale, por dhe subvencionime drejt për drejta, në mënyrë që kjo energji diellore na kthehet në energji elektrike dhe të komplementoj energjinë hidrike. Kush do të jenë përfituesi? Përfituesi i parë do të jetë vetë shteti, që është akoma pronari i keshit, i OSHE-s, i OST-s, i gjithë sistemit aktual të prodhim distribuimit. Pse? Kjo do na japë mundësinë ne që energjinë e prodhuar nga uji ta shesim në pikë kuotën më të lartë, mundësisht në eksport. Shumë drejt. Dhe këto janë para të cilët vinë të arka shtetit dhe nesër paguen mësusit, doktorët, papunët, nesër ulen sigurimet e punojnësve tu, shkojnë në 80%, ulet taksa jote, shkojnë në 9%, zerohet absolutisht gjithçka që ka të bëj me ngritjen e linjave të prodhimit. Pra, i pari që përfiton drejt për drejt është vetë shteti. Po kështu përfiton konsumatori shqiptar. Sepse në momentin që ti diversifikon prodhimin, që ja parë që do ndodhë është do ullet qëmi energjisë. Sigurisht. Dhe treta është profitimi atyre që do punësonë në të sektor. Qofë sa e përket që do përdorën brënda, qofë sa e përket që do eksportohet. Sepse ky vend ka mundësi të eksportoj energjin, po të eksportoj dhe panelet e energjisë. Ne kemi për qëllim që t'jeni konkurent. T'jeni konkurent dhe të shistim të ke tre gitaline, apo jo? Po. A ka mundësi ta shoh produktin shqiptar nga Finlanda, në Islandë, e në Spanjë, e në Portugali, e në Ukrainë, e në Gjorgji, mbunonit gjithë Europën. Ky do jetë sulimi kryesor. Ta shoh të gumzhi këtë kantier, ta marrësh edhe tokën aty, ta bësh kantier, punësosh, prodhosh, eksportosh.
çat mungon ti për këtë? Këtë gjithë ne ke bërë pa ndihmën e shtetit. Më the vetë që i ke trajnuar vetë njerëzit, apo jo? Po. Kapitali më the kam investuar vetë. Vetë dhe mendimin e ortakëve italian që kanë gjithashtu. Po. Po, është kapital privat. Po, gjithçka private. Po them që vendet e rajonit e subvencionojnë këtë. Se energjia është lejushme, lejushme subvencionimin duhet të E bën gjitha procesin. Jo vetëm e lejushme, është e lejushme se është por e stimulon Bashkimi Evropian. Është në vesh. Po pra. Edhe procesi i ndarësimit të Bashkimit Evropian, edhe hapja negociatave, në qendër të vëmendjes do ketë stimulimin e këtij lloj prodhimi. Nëse do të fundi ulndotjen, se ndryshe nga Shqipëria, të tjerat energjinë prodhojnë ose me djegje ose me nukleare. Po. Pra ne do të kemi edhe ndihmë europiane këtë drejtim, financiare, lehtësuese për tregtimin e këtyre, pra për subvencionimin edhe për tregtimin e këtyre pajisjeve, dhe natyrisht do të kemi ndihmë në kuptimin që merr atë certifikatën e, si thonë, green footprint. Po. Atë po, por BE-ja ka dhe financime drejt për drejta për industri këtij lloji. Po Shqipëria mund të aplikojë, biznesi shqiptar me ndihmën e shtetit aplikon edhe. Merr, sigurisht ky është momenti kur hapen negociatat. Është sigurisht. Jo siç kemi ngel 8 vjet me numra. Se sot sigur. E nuk marrim as fondet që na jep BE-ja, nuk arrim të thithim dot. Se kemi mendin me kjo qeveria ka mendin me vjet fondet e juja. Me që të marrë fondet e BE-s e t'ju ndihmoj ju. Të garantoj që këtu ndryshimi do të jetë shumë i shpejtë sepse është interes i të tre palëve. Është interesi jotë si si përmarrësh, është pa diskutushëm, e the vetë. Është interesi qytetarëve shqiptarë, sepse hap vend dhe pune, ullë qmimin e energjisë. Sigurisht. Është interesi po kështu i industrisë shqiptare, sepse jo vetëm që nuk do t'i taksojmë, por do t'i ndihmojmë që të fillojnë t'instalojnë panelet diellore dhe të ndërthurin prodhimin e energjisë për mes paneleve diellore me prodhimin e energjisë dhe furnizimit me rritin energjitik. Është leverdia shtetit. Shumë lart. Qoftë sa i përket shitjes energjisë që prodhon vetë shteti, qoftë sa i përket eksportit. Pra, nëse ka një fushë ku realisht fitojmë të gjithë pa përjashtim, është kjo fushë. Kjo është arsyeja pse e kemi vendosur planin tonë për energjinë si prioritetin numër 1. Dhe do keni mbështetje plot. Çado vështirësisht keni kaluar. 2 muaj deri më 25 prill mos u dorëzoni. Do mbietoj. Të garantoj se qoftë ke arrit sa ke arrit. Dhe i tani, pas një ndim nga shteti, bile me shtetin kundër, që ngrijeni në mëngjes e shkoni në darkë në shtëpi, vetëm duke marrë me shtetin, me inspektorët e shtetit, imaginoni se çfarë do të arrim bashkë kur të më kesh në krah. Mua, qeverinë e re që do dalë pas 25 prillit, dhe gjithë politika dhe gjithë planet që kemi shpatë publikisht. Imaginoni se çfarë do të arrim bashkë. Ti si sipërmarrës, dhe pastaj, kjo do plotësoj edhe misionin tonë, se misioni jonë ka të bëjë me njerëzit. Nuk do jemi ortak, do jemi aleat, për të ndihmuar njerëzit, për të përfituar shqiptarët, për të fituar Shqipërinë. Po për këtë gjë e parë që duhet ndodhë është ndryshimi me 25 prill. Dhe këtë do ta ndjeni në çdo aspekt të veprimtarisë tuaj, të bilancit tuaj, të mbështetjes që do të keni. Nuk do të shikoni asnjëherë zyrtarët e shtetit që të vinë t'ju shohin vëngër, t'ju shohin nga xhepat e nga duart. Po i pa do të shikoni për të ardhur për t'ju ndihmuar. Dhe do keni minimumi ndihmën që jep sot rajoni. Po të garantoj edhe më shumë. Sepse është një nga fushat që ne e konsiderojmë prioritare, mos tem njësoj si turizmi, për të nxitur prodhimin, për të nxitur punësimin dhe për të nxitur rritjen e rrogave. Kjo është një fushë e cila mund punsoj 10-13 mijë shqiptar me rroga 2-3 fish rrogën minimale. Jam i saktë apo jo? Pa diskutim, shumë preciz. Absolutisht. Për që për këtë na duhet të bashkëpunojmë ngushtë si aleat, ju nga roli juaj si biznes, ne nga roli jonë si qeveri, t'i japim fund ngecjes në vendumëro, apo pengesave të shumëta, që ju ka bërë deri më sot. Politikat e gabuar të kësaj qeverie, dhe me 25 prill, të sjellim ndryshimin edhe për këtë sektor. Shpresën, faleminderit. Ne kemi dhe ne energji. Kështu e kemi si energji diellore. Edhe vullnetin, edhe vendosmërinë, për t'i bërë realitet, ato angazhime që kemi marrë në planin tonë për energjitike. Faleminderit. Faleminderit nga zemra për një pritje. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit.